dalë jashtë vendit tregon që Fred Beleri sot që ne po flasim është i vetmi i burgosur shqiptar ku i është dhënë leje e posaçme siç quhet tani, për të dalë jashtë vendit. Asnjë burgosur tjetër nuk e ka pasë të fakt. Pra, kjo tregon që institucionet tona nuk funksionojnë sipas ligjit, por funksionojnë sipas orekseve politike të Edi Ramës. Kur ne i drejtoheshim Partia Demokratike apo koalicioni opozitar. Kjo bëhet fjalë për një detyrë që është jashtë kufive të Shqipërisë, kështu që është tjetër territor ligjor etj. Do ta shpjegoj në mënyrë shtëruese. Kur ne i drejtoheshim Beleri vet zyra e tij ligjore i drejtohej gjykatave tona me kërkesa për leje për betim, gjykata thoshi nuk e përcakton ligji. Cili ligje përcakton që i burgosur i shqiptar duhet të shkojë në dy shtetet bashkimit evropian me leje? Nuk ndodh. Asnjë i burgosur i historisë së shtetit shqiptar prej se ky shtet ekziston, nuk ka guxuar të dalë nga territori i Shqipërisë në atë periudhën 5 ditore të lejes. Beleri është i vetmi që do të thotë kur oreksi i kryeministrit është i tillë, institucionet shpartallohen. Kur kryeministri nuk interesonte që Beleri të betohej. Jo, ju këtë lejen e quajtët korrekte sipas ligjit, tani po, është shpartallim kjo? Prit. Korrekte sipas ligjit, por do duhet që Beleri të ishte lejuar të betohej si kryetar bashkie, nuk mundet të kesh akses për të shkuar në Strasburg dhe ndërkohë s'ka akses për të shkuar në Himar për të betuar para 21 këshilltarëve të Këshillit Bashkiak. Është qesharake ta mendosh. Po pse është ndaluar? Sepse institucioni bashkisë po Himarës. Sepse Beleri është ndaluar pikërisht. Dhe pra, nuk Beleri mundet. Është dënuar për vepër penale në po, këtë territor. Po patjetër. Pse s'u lejuat betohej? Ndërsa si eurodeputet është. Nuk, atëherë, pse nuk u lejuat pikërisht? Pse nuk u lejuat betohej? Sepse na e lexoni ligjin në gërm. Po ligji ka dhe frymë. Do vim te procesi, po vetëm nuk... i pak po pra, fillim këtu. Tani kishit bër agjenda ishte e planifikuar për pritjen që u bë në atë. Po sepse u prit nga kryeministrimi i Sotaqes. Këto detaje nuk i di se nuk është se më kanë interesuar, po patjetër që do kishte përderisa kryeministri në këtë rast i Greqisë ka bërë një betejë vetën në këtë histori dhe Beleri ishte pjesë e listës tij në këtë garë elektorale për Parlamentin Evropian, patjetër që do pritej, por këto janë detaje në gjykimin tim janë detaje të parëndësishme. Për mua detaj i rëndësishëm mua më duhet Beleri i shqiptarëve, nuk më duhet Beleri i grekëve. Tani un kam mbështetur Belerin e shqiptarëve. I mërzitur Beleri në Strasburg apo i lumtur për këtë detyrë tra? Këtë nuk di ta them, un vetë nuk e takova në momentin që është larguar. Mirë, por që por fitoi, sa unë di, është që Beleri mes dy garave që fitoi nga Burgu, duke hyrë në librin Guinness si vetmi politikan në botë që fiton dy gara elektorale duke qenë në Burg, mes të dyja këtyre garave, Beleri në mënyrë absolute do zgjidhte Bashkinë e Himarës në çdo rrethan, sepse ajo ishte edhe betejë e jetës në një farë mënyrë. Pse nuk i ri kostumi eurodeputetit mendoni? Ja? Është një kostum që s'e ka dashur, s'e ka kërkuar. As nuk e ka provuar. Ndërsa kostumin e bashkisë si marë, e ka tentuar, e ka dashur, ka punuar për të, pra në një farë mënyre, ka për një fushat model për të, sepse nuk do të harrojmë që Beleri bërë një fushat në 21 fushatrat asaj bashkije, një fushat të qytetruar, një fushat me projekte, se si zhvillohet zona, investime, bashkia e marës ka fushatrat që janë të pak aksesueshme me rrugë, bashkia e marës ka 17 fushatrat që kanë probleme me ujnë e pishëm, fjala bie, bashkia e marës ka probleme pa fund me pronat, që jashtë një çmenduri e pa imagjinueshme. Bashkia e Himarës ka fshatra si punë e Dërmiut, unik në botë, që për një pronë dalën 6 pronar. Nuk gjen dot një rast të dytë mbi faqet dhëut që të gjesh 6 pronar për një pronë, gjen vetëm në Dërmi. Pra, fushata që ne kemi bërë për zgjedhjet e 14 majit ka qenë një fushat model. Dhe Bele, ajo që mua më intereson, ajo që Partia Demokratike intereson në këtë rast është që është Beleri i shqiptarëve, nuk është Beleri i grekëve. Beleri i grekëve nuk më hyn në punë. Po mira, ndërsa Beleri si Beleri i grekëve? Beleri i se sa terenit... zbriti në tokën greke para dy ditësh ai deklaroi ndër të tjera edhe këtë fjali që un po citoj që Himara ka nënën Greqi. Jo fiks kështu, si, Himariotët. Por si ishte? Duhet kuptoj. Po pra, po ka diçka. Bashkia Himar nuk është Himara. Bashkia Himar janë 21 fshatra, ku 18 prej tyre janë shqiptare dhe 3. Po çfarë do thotë kjo deklaratë? Po pra, ja do ta shpjegoj. Si dhe 3 prej tyre janë 2 gjuse, pra në Himar, në Dërmi dhe në Palas, flitet Shqip, flitet dhe Greqisht. Në Himar, në Dërmi dhe në Palas, janë tre fshatrat në të cilat ka dhe popullsi me etni greke. Kjo nuk kupton që janë fshatra greke. Janë fshatra shqiptare, por ka dhe popullsi me etni greke.
Kjo është e pamohueshme, nuk besoj se del në historian. Okej, më shpjego deklaratën. Në historian ta mohoj se kjo s'ka rëndësi. Dhe në momentin që ai thot që himariotët kanë himariotët i mbrojnë nëna Greqi, i referohet atyre himariotëve të cilët deklarohen grek. Se sigurisht një himariot që deklarohet shqiptar, çfarë kush do ta mbrojë? Ç'lidhje ka Greqia me një himariot që është shqiptar? Pra po flet për atë. Po pra, po flet për atë, për atë mas popullsie, sepse duhet kuptoni që në himar nuk deklarohen të gjithë grek. Pra, po, edhe vet Beleri është koshient për këtë histori. Por po flasim për një popullsi. Me këtë deklaratë ai unifikon të gjithë edhe e quan himarën greke dhe popullsinë e himarës popull grek. Nuk mund dalë nga ky lloj konteksti. Tani ky kontekst është në këtë deklaratë. Po mirë, më fal pak. Qofse duam ta bëjmë zezën të bardhë, po ti rrim kësaj logjike, atëherë i bie që paska tradhtuar këta të deklaruarit grek në dhërmi edhe në palas. Sepse ka dhe grek në dhërmien palas, i bie që s'paska folur për këta. Nuk është kështu, nuk mund ta marrim kaq shablon. Ideja është që po, në këto tre fshatra ka popullsi shqiptare, ashtu siç ka dhe popullsi që deklarohen grek. Dhe ky nuk është fare sekret. Nuk më intereson fare sa është në përqindje, censusi do ta tregoj, ta mbyll këtë histori. Në perceptimin tim nuk besoj se është më shumë se 15%, po është perceptim. Nuk di ta them në bazë realiteti se është një histori që as nuk është më ka interesuar në asnjë moment vetëm. Kur bën deklarata të tilla flet në emër të pakicës? Nëse i rrim kësaj logjike. Po flet në shtetin grek, po flet në shtetin ku deklarohen ajo pakicë, se në Greqi s'ka si flet për mua. As nuk flet dot për fshatrat e Labërisë, as nuk flet dot për fshatrat shqiptare të Bregdetit. S'flet dot për pilurin, për qeparojin, për kullsin, për borshin në Greqi. Në Greqi do flas për ata grek që ka Himara, ata grek që ka Dhërmiu, ata grek që ka Palasa. Për këta do flas. Nuk flet dot për të tjerë. Pra, kur shkon në Greqi, do flas për ata që deklarohen grek. Çfarë do flas? Çfarë do flas për mua në Greqi? Për të shtruar edhe pak Strasburgun si eurodeputet. Tani Beleri ku do të jetojë? Patjetër në Himar. Patjetër në Himar, sepse nga që ka detyrë të re lart. Po s'ka rëndsi. Nuk do të jetojë në Greqi? Jo, sigurisht jo. Po Beleri se tonte në Greqi jashtë para, s'ka lidhje. Beleri do të jetë biles kur është zgjedhur eurodeputet. Unë kam parë këtë si në një farë mënyrë këtë lloj triumviratit tonin, e kam parë si një mundësi që opozita shqiptare apo Partia Demokratike kishte një derë të hapur ku problematikat e Shqipërisë të mos i çojë më me delegacione, po t'i çojë në një mënyrë më të drejtë për drejtë. Sigurisht Beleri do të jetë një hall më tepër i Edi Ramës në Parlamentin Evropian, për shkak se është dhe vetë viktimë e sistemit të tij. Është viktimë e gjuhës së Edi Ramës. Ai shumë do të flasë Beleri në Parlamentin Evropian. Unë nuk e di sa do flasë, kjo është një çështje e tij. Unë di të them çfarë do veproj. Dhe Beleri pa diskutim që do të jetë një hall më tepër i Edi Ramës në Parlamentin Evropian, edhe për shkak se Beleri është antar i grupit parlamentar më të madh të Parlamentit Evropian, që është grupi i Partive Popullore Evropiane. Dhe këtu është një problem i madh që s'është më kaq e thjeshtë ky njeriu i cili ishte thjesht mik i disave prej nesh apo bashkëpunëtor i disave prej nesh, u bë sot një faktor politik për shkak të Edi Ramës. Belerin kryetar bashkie bën shqiptarët, eurodeputet e bën Edi Rama në mënyrë absolute. Edhe vet Beleri është koshient për këtë. Madje kam vetë konfirmuar këtë pjesë, nuk është opinion personal. Po, eurodeputet e bën Edi Rama. Nëse Edi Rama nuk do kishte nisur atë lloj gjuhe brutale ndaj tij, s'do ishim në këtë ditë sot. Do ishte thjesht një kryetar bashkie, Himara do kishte rënë qetësi, një bashki që do bënte ato punët e veta që bën një bashki, siç bëjnë bashkitë të gjithë Shqipërinë, sa s'bënte as i dallim Himara në këtë histori. Himara ka vetëm bashkia Himara në këtë rast ka vetëm një dallim. Administron 70% detet jon, ku është vateloja kryesore e gradit të sponave. Për të mos u zgjatur më tej, mbetemi këtu. Pyetja ime është drejt për drejt, pse u investua kaq shumë Greqia për Fredi Belerin? Shiko, po në Himar në fakt se edhe kundështari i tij grek deklaroi, edhe garuesit aktual në zgjedhje grek deklaroi, është një histori që nëse doni mund të hyjmë, po do na duhet një emision vetë për këtë çështje. Është merite Belerit kjo që u identifikua nga fillimi në fund me Greqin? Jo, Beleri s'u identifikua me Greqin se në farë mënyrë. Kryetar bashkie nuk e bëri, unë e thash dhe pak më herët, kryetar bashkie nuk e bëri Greqia Belerin. Kryetar bashkie e bëri shqiptarët. Eurodeputet e bëri Edi Rama. Pa tjetër që Greqia në këtë rast të ka mbështetur për shkak se ai deklarohet grek, po kjo është një histori që mua, me thënë drejtën, dhe Partisë Demokratike as nuk na hyn punë fare, as nuk na intereson fare. Domethënë, dëshira ime për tu marrë me këtë histori është zero, për shkak se kur shkuam në census, unë Belerit u deklaruam një lloj. Bashkëpunëtor jam në politikë një lloj, po kur shkuam në census unë deklaruam shqiptar, Belerit u deklarua grek. Në histori këtu përfundon historia, domethënë edhe raporti i gjithë secilit me vetveten. Fakti që në Himarën dhe në Dërmi ka njerëz deklaruar grek,
pse ti tërsoj dot un as mendjen e tyre, as identitetin e tyre për ata që kanë. Çështja është që për mua nuk është Greqia dhe nuk është faktori nacionalist problem në atë bashki. Unë e banor rezident e asaj bashkie, votojnë atë bashki. Unë votojnë borsh. Ideja është që problemet e asaj bashkie e kanë çuar aq shumë stekën sa që borshi, një fshat që Greqia ka djegur në 13-ën, e ka djegur. E ka shkrirë fare si fshat. Beleri jeta 370 vota. Dhe e dini pse? Sepse aq shumë ka abuzuar, e aq shumë ka uzurpuar pushteti Edi Ramës në atë bashki, sa që një fshat që e dogji Greqia, dhe që ata njerëz e dinë këtë, e dogji Greqia në 13-ën. Ata u quan dhe votuan, pse? Votuan 370 vota Belerin. 40%. Po pse e bën? E bën se duan Greqinë. Mund ta dojë Greqinë dikush që ka djegur. Jo, nuk është kështu. E bën sepse bashkia votohet për komplet tjera gjëra. Nuk votohet kryetari i bashkisë për kryeministre, për president, as për flamujt, se si interesojnë fare këto. Këto janë histori dokra. Kryetari i bashkisë votohet se ka fshatra të pak se sushë me rrugë. Kryetari i bashkisë në Borsh votohet se ka 6 kilometra vijë bregdetare, është fshati me vijë bregdetare më të madh në Shqipëri dhe e ka rrugën Bën Bek, kanë kaluar tanket e NATO-s kur erdhën çlironin Kosovën në 99-ën. Kryetari i bashkisë votohet se 17 nga 21 fshatra s'kan ujë. Buron Shushica në kuq. Po, në rastin e Fredi Belerit, ky fundit mban mbi supe një CV jo njerëz. Po, kur shkosh në zyrën e kryetarit të bashkisë, CV-ja e tij nuk të hyn në punë, të hyn në punë zgjidhjet e problemeve. Ato i zgjidhin. Po, flas për CV për shkollë. Shiko, të lutem. Ato i zgjidhin institucionet. Tani, po pra, un jam jurist. Pyetje e parë që kam. Edhe tani që është eurodeputet, ai rri ky kostum sa kohë ai dyshohet për masakrën e peshkëpisë. Për aq kohë sa institucionet tona, për aq kohë sa është një krim, ka diçka që të kuptoni. Për aq kohë sa institucionet tona e kanë mbyllur këtë histori, kjo është çështje e mbyllur. Në diskutimin e parë që un kam bërë me të, për shkak se un isha i pari person nga Partia Demokratike që më thirrri për të diskutuar. Mund hapet dhe mund të mbyllet, un nuk po flas për procedurën ligjore, po flas për tjetër gjë. Çështja. Po, ja të jap një shpjegim. Po nuk do të thotë që nuk ka ekzistuar. Shiko, të jap një shpjegim. Un kam qenë njeriu i parë nga Partia Demokratike që kam diskutuar me të kandidimin e tij. Pra un kam qenë i parë që ai ka thirrur për ta diskutuar. Sigurisht një nga gjërat që kam kërkuar është dosja e tij ligjore, sepse un jam jurist në profesion dhe mundet që ky diskutim është bërë muajin tetor të 2022-shit, po mundet të vinim në muajin mars dhe KQZ-ja të thotë që ky njeriu nuk lejohet kandidoj. Pra, aja e çdo personi që nis të kandidoj janë dokumentat. Është procesi ligjor. Në momentin që institucionet tona të thonë të gjitha në rresht që ky njeri s'ka asnjë problem për të kandiduar, këtu mbyllet historia. Pastaj kur shkohet në zyrën e kryetarit të bashkisë nderuar, shkohet për të zgjidhur problemet. Po me ndërgjegje nuk vepron njeriu? Vepron njeriu me ndërgjegjen, por nëse ti e ke kryer një krim apo nuk e ke kryer. Unë 94 kam qenë 3 vjeç. Nuk di të them çka ka ndodhur. Unë di të them këtë që për aq kohë sa një pal pretendon që s'e ka kryer, dhe një palë tjetër që janë institucionet tona nuk faktojnë dot të kundërtën, unë prirem të besoj palën ekzistuese në këtë radhë, se institucionet e vendit tim nuk e kanë vërtetuar kur këtë histori, dhe nuk mund të mbetemi ne peng se ka kaluar 30 vjet nga ai moment. Jemi në 2024 tani, kanë kaluar 30 vjet, nuk mund të ngelemi më të diskutojmë. Unë realisht këto lloj çështjesh. Krimi mbetet krim, çdo më thon kanë kaluar. Po, për aq kohë sa kjo amnistohet krimi kur kalojnë ai. Jo, parashkruhet, po është një histori vete. Parashkrimi është procedurë ligjore. Po, në rast se duket asnjëherësisht as në ndërgjegje. Po duket në momentin që nuk faktohet. Po nuk, nëse nuk faktohet, po çfarë do ndodh? Se dikush mund të thotë tani unë rrugës duke ardhur për këtu për studion tuaj, dikush mund dalë të akuzoj. Jo, histori nuk është shumë po nejse. Dhe e fundit. Ky personi e ka mbyllur karrierën e vet. E ka mbyllur karrierën e tij politike në Shqipëri, edhe për shkak të përcaktimeve që ka ligji dekriminalizimi. Po. Por ajo që s'është mbyllur në këtë çështje, janë problemet e atyre fshatrave të bashkisë. Ajo që s'është mbyllur është se bashkia s'është kthyer në punë. Ai që është halli im në këtë rast nuk është më karriera e Belerit, se Beleri ka zgjidhur vetjet në vet. Halli im si banor është që nesër nuk shkoj dot në fshatin ku kam varret e prindërve të mi, se s'kam rrugë. Ky është halli im. Halli atyre banorve në Dhërmi është se po grabiten pronat me firmën e Edi Ramës. Halli atyre banorve në Borsh është se kanë është se kërkojnë turist, po s'kan rrugë për të shkuar në det. E kanë rrugën e vizë bregdetare, kanë sikur. Këto prona do t'i shpëton dhe Beleri. Po këtu në çdo institucioni, nuk është marrë vesh se çfarë është bërë me ato. Nuk i shpëton personi, i shpëton institucioni. Por institucioni në këtë moment drejtohet nga personi. Institucioni deri për 13 vite me radhë
është përdorur nga Edi Rama si mash për të grabitur. Dhe sot është në burg personi sa ka firmosur këtë lloj grabitjesh. Dhe do i shkoj se me him, në bashkinë e Himarës kanë ndodhur lloj-lloj çmendurish, imagjino, është një kryetari paligjshëm aty. Është emëruar në paligjshmëri, në kryetari aktual, është emëruar në paligjshmëri, se nën kryetare së komanduar nuk i lejohej të emëronte nën kryetar. Me presion të Edi Ramës emëroi një nën kryetar, sepse e detyroi Edi Rama. Por ky person do shkoj prapë në burg si hajdut pronash. Personi që është aktualisht në detyrë. Pra, është në burg njëri se për grabitje pronash, për pronë Olta Gjaçkës, dhe ndërkohë do shkojë edhe tjetri në burg për grabitje pronash, në bashkëpunim me njëri tjetrin. Tani këta nuk i detyroi unë të vjedhin. Ju nuk e dini se sa raporte të kontrollit lartë shtetit kanë për bashkinë e Himarës për korrupsion. Tani, duhet ju pyes pak për zgjedhjet e 4 gushtit në bashkinë e Himarës. U fol shumë se do të kandidojë djali i Belerit. Pse nuk u kandidua? Po u fol për të qenë shumë korrekt, u fol më shumë, ishte më shumë një dëshirë e mediave në Tiranë. Jo asnjë dëshirë e personit, personi nuk ishte ka ndonjë angazhim të madh politik. Ishte dëshirë e mediave në Tiranë? Po, dëshirë e mediave në Tiranë për të bërë live. E vërtet kjo opsion që ishte media që të jem shumë korrekt, me të se tani jemi post factum, nuk ka qenë pra asnjë moment nuk ka qenë opsion. E shpikën mediat jo, për të bërë live. Jo, shikoj çfarë ndodhi. Media, disa media të caktuara në Tiranë, ju ka interesuar vazhdimisht që në Himar të mbahet ndezur një zjarr që ekziston. Dhe kur them Himar, kam fjalën duke i rënë në qafë gjithë bashkisë. Ajo bashki ka një mas të madhe të saj e ka labri, që s'ka fare histori, s'ka fare lidhje me këto. Pse konsideroi zjarr kandidatura e djalit Belerit? Jo, është e djalit të Belerit. Jo, pse është kandidatura e djalit Belerit zjarr? Është mediave tona ju ka interesuar kjo. Po pse ju ka interesuar? Djali Belerit nuk ka shfaqur kur dëshirën për të kandiduar. Është pyetur. Ka opsion ky, është i shpikur total? Është pyetur. Ja më dëgjo tani se kam qenë pjesë e këtyre diskutimeve. Është pyetur nga media të caktuara dhe ka thënë, nëse do të ma kërkojnë mua, po? Nëse do të jetë koalicioni PD PBDN në këtë rast që do më kërkoj mua të kandidoj, sigurisht s'do i them jo. Po më fal, cili person që angazhohet në politik do jep të një përgjigje ndryshe. Edhe unë këtë përgjigje kam dhënë. Nuk e propozuan domethën? Nuk ka qenë propozim. Po. Pra asnjë moment. Po ta kishin propozuar do pranonte, ëh? Nëse do, po prap, ka diçka. Emrat që propozohen, janë emrat që diskutohen tavolinë. Po vetë Fredi Beleri ishte dakord që i biri të kandidonte? Nëse do t'i propozoj? Sigurisht që jo. Pra, po. Jo pse? Po jo, sepse së pari nuk ka eksperiencën e durë për të qenë kryetar bashkie. Dhe ai vetë nuk e ka shfaqur kur një ambicie të tillë. Sepse është, mos harroni, 27 vjeç. Është një person i pa provuar që drejtë, nuk është bashkia një lojë e vogël. Nuk është bashkia për qok. Dhe vetë djali Belerit nuk e ka kërkuar kur këtë histori pikërisht për shkak sepse njeriu ne përdorim atë shprehen që shtrikën më ca ke organin, pra që ti mund ta fitosh një institucion, po ti duhet të ishta drejtosh. Dhe institucioni është goxha i rëndësishëm, nuk është për nuk mund të qeshim, nuk mund të abuzojmë me banorët e asaj bashkie. Po Fredi Beleri nga dinte ta drejtonte? Si dinte? Sigurisht, është një tjetër gjë, një person i angazhuar vazhdimisht në struktura politike apo një person në çështje politike, sociale, histori të tilla është komplet tjetër.